Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit, mëshiruesit, mëshirbërësit, të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, Assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Lutem Allahun xhelaluhu që kjo ditë Ramazanit këtë qenë e lehtë dhe e pranuar për ju. Lutem Zotin e gjithësisë që të jemi drejt ecjes së rrugës së drejtë, duke shkuar tek ajeti kuranor la lekum të tekun, në mënyrë që të bëhemi të devotshëm dhe ky Ramazan le të jetë një shans për të shkuar drejt devotshmërisë. Sot kam kënaqësinë të kem në studio në emisionin ton bashkëbisedim Hoxhën e nderuar, Hoxh Ahmed Kalan, mirë se vjen Hoxh, Zoti shpërblet me të mira. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën dhe suksese. Faleminderit dhe juve, agjërim të mbar një herë ty dhe familjen tënde. Amin, gjithë së bashku dhe gjithë teleshikuesve që po na ndjekin. Amin, shumë faleminderit. Të hedhish pak dritë sot me Hoxhën e nderuar, jemi për të parë në dy konvestrime, në një të cilin unë realisht e vlerësoj Hoxhën në këtë pikë, i cili është një imam i cili shërben xhamisë në mënyrë të pandar. Është në xhamin e tij edhe pse pa angazhime të shumta, angazhime dhe aktivitete ndryshme. Mirpo pavarësisht aktiviteteve të tij të ndryshme, ai gjendet me xhamatin e tij tek xhamia e tij dhe kjo është një kontribut i vlerë i Hoxhës për cilin unë lutem Allahun xhelashanu që t'ia shpërblej me të mira dhe të jetë një model i mirë për hoxhallar të tjerë. Së dyti kam kënaqësinë që diskutoj një temë pothuajse delikate. Një pikpamje rreth sunetit pejgamberit. Suneti profetit ton alayhi salatu wasalam sipas Kuranit famlar është obligim. Merni nga ajo që ka u jep profeti dhe heqni dorë nga ajo për cilën urdhëron të heqni dorë profeti, thot Allahu xhelishanuhu. Në krahun tjetër po Kurani thot që o Muhammed thuaj që jam një njeri si ju. Pra un jam si ju në aspektin njerëzor. Pra ka një lloj hapësire të mundshme për keq kuptim. Por në krahun tjetër ka një hapësire shumë të madhe për ta kuptuar shumë mirë këtë lloj dialektike që hedh Kurani famlar. Profeti alayhis salam ishte njëri si gjithë tjerët, deri në moshën 40 vjeçare, derisa erdhi shpallja. Apo profeti alayhis salam ishte një i dërguar hynor që në fëmirinë e tij dhe ishte në kontrollin hynor total. A ka aspekte njerëzore profeti Muhammed alayhis salam? Si duhet lexuar suneti? Si është një pikpamje sot në kohën tonë ku jetojmë? Këto pyetje të cilat shpesh herë i dëgjojmë ndër njerëz, kam dëshirë që të ngrej një diskutim me Hoxhën e nderuar Ahmed Kalan. Hoxhë nderuar, le të nisim një pyetje të drejtë për drejtë. Çfarë është suneti i profetit alayhis salam? Një përkufizim. Në radhë parë dua të falenderoj për këtë cikël emisionesh. Është diçka e mirë, është diçka e mirë kur bëhen dy hoxhallar bashkë dhe bashkëbisedojnë me njëri tjetrin. Si zakonisht jemi mësuar të kemi përpara vetëm gazetar, të cilët ndoshta nuk kanë shumë lidhje me profilin e hoxhëllikut. Kështu që Zoti shpërbleft, kjo është në vërtet një nismë e mbarë dhe mirë e Zotit tonë të mërzi. Duhet të ndalem pak tek ajo pjesa e përkushtimit ndaj xhamis. Faktikisht unë besoj se këtë e bën çdo imam, por domethënë unë besoj se është pjesë e misionit kjo, pra me kuptimin që kontributi kryesor i jonit duhet të jetë tek xhamia, pastaj të derdhet edhe në fushat e tjera të jetës dhe mendoj se nuk është se ka ndonjë përplasje shumë të madhe, sepse prezantimi në xhami apo le të themi aktivitetet e xhamisë nuk kanë se zënë një kohë shumë të madhe, janë shumë të orientuara. Për Ramazani ka ato të vetat, Xhumaja ka ato të vetat, namazet kanë ato të vetat, nuk është se ka diçka. Kështu që njeriu ka hapësirë për të dyja dhe mund të bashkoj mes të dyjave. Për sa i përket temës që ju e lançuat, është shumë e rëndësishme faktikisht për të kuptuar drejt dhe mirë. Pasi kemi edhe një ekstrem tjetër që ti nuk e përmende, njerëz që ndoshta s'ta pranojnë fare, thotë unë pranoj vetëm çfarë ka Kurani. Është drejtë. Kështu që njerëzit duhet të jenë gjithmonë tek ajo mesme e bukur, e mesme e artë, siç themi ne, domethënë pranimi i sunetit, por edhe pa të kaluar caqet e disa njerëz të cilët ndoshta i japin një kontekst krejt ndryshe sunetit, pra sunet domethënë tradita profetike, traditës profetike, duke bërë ndoshta edhe gjëra të cilat kanë qenë krejtësisht njerëzore dhe normale, duke i dhënë asaj ngjyrën e fesë. Edhe kështu domethënë edhe rëndohet feja, po edhe ngatrohet tradita me fenë dhe me besimin, sa që në njëherë besohet se x robë apo y veshje, na duke si kur vetëm ajo është tradita profetike dhe duke si kur ne tjerët jemi falë sokret. Pra, ka diçka shumë interesante me sasaj që përmendeti, me sasaj që a i ka qenë pejgamberi i Zotit, dërguar i Zotit, po me sasaj që ka qenë njëristi gjithë njërzit e tjerë. Për këta është ne kur themi shahadetin, qëfar themi, dëshmoj dhe deklaroj se Zoti është Allahu një i vetëm dhe se Muhamedi është robi i Zotit, pra njeri dhe i dërguar i tij. Pra kemi të bëjmë me një person të dyzuar. Ai është njeri, po është edhe i dërguar i Zotit. Ç'do të thotë?
veprat që bën ai, fjalët që thot ai, duhen parë si veprat e njeriu apo duhen parë si veprat e dërguarit Zotit. Dhe ky është konteksti ose ky është koncepti i sunetit. Për këtë arsye, po të shohësh se si e përkufizojnë dietarët e hadithit, le të themi sunetin, traditën profetike, gjejmë një mënyrë shumë më gjithëpërfshirëse dhe kur do të shohim dietarët e jurisprudencës islame të fikut janë shumë më konciz. Për shkak të dietarët e hadithit thonë çdo gjë që ka bërë, ka vepruar, si është sjell, çdo gjë që ka bërë profeti quhet sunet në kuptimin gjuhësor, tradit e tij. Ndërsa tek dietarët e fikut thotë çdo veprim, fjalë që ka bërë profeti, mirëpo edhe ka inkurajuar atë. Atëherë, domethënë ka dhënë një përkufizim fetar për atë. Bravo, dietarët e fikut kanë dhënë kontekstin e fetarizmit. Pra, çdo gjë që ka bërë profeti që është me ngjyrim fetar, përndryshe ajo mbetet që të jetë si diçka e zakonshme si gjithë njerëzit. Për këtë arsye një herë kur po flisja me dikë, domethënë nga këta miq tanë dhe vëllezër tanë shumë të dashur që domethënë kanë sjell një sunet duke menduar se po bëjnë një sunet, një traditë jo as shqiptare, po as edhe i them a e di se kështu si që po vishesh ti, apo si që po vërpëtoti kështu vishet dhe e Buxheli, armiku më i madh i profetit alislam. Pra gjë që nuk kupton se nuk ka qenë qëllimi profetik që të ketë një model i këtë caktuar. Po, ka disa kufizime, dhe te më shumë më ndafshi, ari, ka disa kufizime, okej, okay, por pjesa tjetër është lënë lirë. Të cilat ato janë deklaruar nga profetit, po ka një... Absolutisht. Ka vendosur një gjykim fetar mbi to. Pra është vërë një lloj kufiri, sepse kjo fe, duke qenë se nuk do të ishte një fe thjesht e gadishur arabik, dhe do të ishte një fe që do të ekzistonte dhe do të funksiononte deri në ditën e kiametit, pra deri në ditën e gjykimit, dhe do të ishte një fe për gjithë popujt, për gjithë vendet, nuk mund të ishte me një model fiks. Për këtë arsye, këtë pjesë në modelit, këtë pjesë e ka lënë shumë të lirë. Me një formë fikse, po themi, nuk do kishte një formë. Për këtë arsye, ta shohësh islamin, e gjen në Shqipëri model shqiptar, e gjen në Turqi model turk, e gjen në Amerikë model amerikan. Pra, domethënë islami ka vetë hapësirat që lejon tradita dhe kulturat e popujve të përshtatet. Okej, okay, tham, ka disa kufi që quhen kufitet të ndaluarës, okej, okay, këtu pastaj që është thelbi i fesë, pra, dhe parimet. Që ka shqiptar amerikan apo shqiptar turk apo shqiptar islam shqiptar apo islam turk apo islam amerikan apo gjerman. Jo, islami është një. Mirë, po brenda islamit ka një hapësirë shumë të madhe në rregullat e fikut për shkak të thotë el adatu muhakeme, që do të thotë tradita e vendit merret konsiderat. Tradita e vendit merret konsiderat, pra kur nuk ka një përcaktim fetar mbi halalin dhe haramin, atëherë kthehu në origjinë, pra rrit tek tradita jote, siç thoshte populli, çdo vend sipas vendit bëhet edhe kuvendi. Kështu që edhe tek, domethënë, nëse ne kthehemi tek përkufizimi i sunetit, ne dalim nga gjithë këto problematika. Dhe nganjëherë, domethënë, neve na imponohen tradita të caktuara ose kultura të caktuara si sunet, duke qenë se ne ndoshta nuk kemi qenë dhe njohës të mirë të përkufizimit fetar ose juridik, më mirë le të them, të sunetit, të traditës profetike. Normalisht ajo ka vendin e vet, ka rëndësinë e vet, nuk mund të kuptohet feja e Zotit, po nuk qe suneti. Janë shumë gjëra që janë thënë Kur'an, po nuk qe hadithi profetit që e komenton dhe që e interpreton, normalisht nuk mund të kuptohet. Por duhet të jemi konsekuent në përkufizimin që i është dhënë. Pra, çdo gjë që e ka bërë profeti alayhis salam dhe ka në të inkurajim ose ngjyrim fetar. Në momentin që nuk ka ngjyrim apo inkurajim fetar, atëherë mbetet traditë që nëse përshtatet me vendin ton, për shembull Shqipërinë, e bëjmë, nëse nuk përshtatet, nuk po bëjmë ndonjë mëkat pse nuk e bëjmë. Jo vetëm kaq, por edhe nuk është, le të themi, nuk është mirë ta bëjmë ndoshta ndonjëherë, sepse ne themi se fjala sunet ka nënkupton traditën profetike, po nënkupton edhe fuqinë e ligjit në islam. Pra kemi detyrim, kemi diçka që është e pëlqyeshme dhe e mirë. Kur vim tek një sunet, pra që është diçka e preferuar, e mirë, pra profeti ka këshilluar, po nuk e ka mshuar fort, nuk e ka obliguar, edhe këtu ne themi prit, nëse kjo dëmton për momentin thirrjen në islam, nëse kjo dëmton imazhin, nëse nuk është momenti për këtë sunet, atëherë nuk përmendet dhe bile, madje është mirë që edhe mos veprohet ky sunet. Edhe pse ne besojmë se kjo gjë është sunet. E jo, më pastaj ne kemi hall tjetër më të madh se sa ky, që është kur disa gjëra nuk janë fare sunet të shiten si sunet ose trajtohen si sunet. Drejt. E cekë, in the overhoj, po në fakt nëse fokusohen pak aspekti njërzori profetit Muhammed dhe aspekti hynor. Kemi disa veprime që janë të tipit njërzori ti, për shamon një hadithi sak që transmitohet, ku profetit Alesam ka shkuar tek një fis për të vizituar dhe ato i kanë zjeru një loj ushimi, dabe, që i thonë ato një loj gjallese që ato e konsumonin. Zvaraniku shkretire, po. E drejt. Dhe profeti Alesam nuk e preferon këtë loj ushimi. Sahabët e pyesin, thonë dërguari i Zotit, a është ndaluar kjo? Pra, ndodhi kjo loj për cilin e diskutuam,
se ti është një veprim që ti e bërë. Tha jo. Andaj nga veun nuk e kemi qef këtë lloj ushqimi. Jo, nuk e kemi traditë. Nuk e kemi traditë ta konsumoj, ju vazhdoni. Ose ka transmetime për shembull që ai i pëlqen. Ka pëlqyer një ngjyrë të caktuar, një parfum të caktuar, një ushqim të caktuar, një gjë, një lloj gjelle e caktuar. Mos janë këto aspekte njerëzore të profetit dhe është e rëndësishme të ndahet, të bëhet një dallim i tillë? Absolutisht. Domethënë kemi shumë raste si për shembull i pëlqen të shpatulla, i pëlqen të kungulli për i gjellëve, kur ishte një gjellë me kungull e kishte shumë qejf. Pra, domethënë kjo është ajo pjesa njerëzore që ju thoni edhe me të drejtë ngreni. Dhe kjo është ajo që ne po themi. Domethënë nganjëherë janë shumë gjëra që janë normale, pjesë e natyrshmërisë së tij, pjesë e njerëzillikut të tij, domethënë, dhe nuk ka qenë as pak pjesë e profecisë së tij. Por ne kemi aq shumë gjëra synet për të bërë një jetë, saqë tek to të tjerat nuk do të na dilte më koha. Sepse mirë, ka një pyetje. Për shkak shokët e profetit nuk e shihnin me këtë kontekst që e shohim ne. Për shkak të profetit është gjë tjetër se ta kesh profesorin, ti ke një profesor në shkollë, edhe imiton tek flokët, imiton tek xhaketa, imiton tek parfumi. Ishte model i. Ai ishte model, ai ishte, do të thonë, ai shihemi i sy tjetër nga shokët e profetit alayhis salam. Megjithatë, ai vetë ka bërë disa, le të themi, standardizime duke qenë ai gjallë për të bërë njerëzit të dallojnë se kjo nuk është fe, po kjo është fe. Siç është rasti për shembull i mosngrënës Dabit. Tha unë nuk po e bëj, unë nuk e haj, tha në profetin Zot, si nuk e ha? Tha unë nuk e haj sepse është nuk është në traditën tonë, ose ke rastin e hudrës dhe qepës, kur Ebu Ejub el-Ansariu i çon ushqim dhe kishin hedhë hudra dhe qepë në ushqim. Profeti nuk u ushqye me të. Edhe Ebu Ejubi u bë merak shumë, tha çka kam bërë unë, domethënë profeti nuk pa në ushqimin tim. Tha, nga që aty ka hudhar dhe qepë, dhe unë vazhdimisht komunikoj me Zotin tim, edhe nuk dua që të kem aromë të keqe. Kjo nuk do thotë që s'lejo të hash hudhar dhe qepë. Pra, domethënë kemi aq shumë gjëra nga tradita e profetit alayhis salam, qoftë le të themi synetet e namazeve, qoftë synetet e agjërimit, me që jemi edhe Ramazan që do shoqërojmë Ramazanin me 6 ditë që e shoqërojnë Ramazanin. Kemi, le të themi, synetet e dhikrit, kemi shumë gjërat, kemi synetin e puthjes prindit mball, e puthjes dorës prindit, kemi synetin e sjelljes mirë me komshiun, kemi shumë synete në jetë që ne po t'i zbatojmë, do të jemi musliman perfekt, ndërkohë që nuk duhet harxhuar koha me un po them, domethënë, edhe nëse do të ishte synet dhe na harxhon energjitë, zbatimi i saj nuk është momenti, nuk është koha, nuk është vendi që ne të harxojmë energji për një sunet, ndërkohë që njerëzit po na vdesin si jo besimtar, ndërkohë që njerëzit po na shkojnë në botën tjetër si ateist, ndërkohë që le të themi familjarët apo njerëzit e fisit ton po na ndrojnë fe, po na ndrojnë besim. Domethënë, dhe ne duhet të harxojmë kohë me gjëra të tilla. Ne po themi edhe një sunet i sakt, pra me kufizim e sakt sunetit, nëse do të na harxhonte energji nga ndaj asaj që është obligim dhe detyrë, nuk duhet bër ajo më gjëra të tilla. Po unë mendoj hoxh se kjo do të vi me pjekurinë e kohës, domethënë është normale, domethënë ne kemi ardhur nga një sistem që hoxhallarët e mëdhenj, domethënë ushuan, mbetën pa dhe një shpudhje jo të vogël. Mbetën nxënësit e tyre apo nxënësit e nxënësve të tyre, pastaj filloi shkollimi i rinis në botën islame, qoftë kjo bota arabe, qoftë kjo bota turke, dhe kthimi i tyre, pastaj edhe ambientimi, edhe ne domethënë kur kemi shkuar si student, ndoshta ka ndodhur ky keq kuptimi, kemi menduar se çdo gjë që bëhet aty është islam apo është sunet, pra traditë profetike, dhe jemi munduar ta zbatojmë ashtu siç kemi marrë, ndërkohë që njeriu me kalimin e kohës, me pjekurinë, me zhvillimin e propagandimit të fesë, ftesës në islam, fillon njeriu dhe rritet edhe piqet. Kemi pas dhe një problem tjetër, ne nuk është se këtu për shembull si brezioni hoxhallarëve të vjetër që kur vjen dikush i ri e kanalizojmë, e orientojmë. Ndërkohë që ne kur kemi ardhur kemi qenë krejtësisht në një terren pothuajse të pastër, edhe domethënë çdo gjë ka ardhur duke u përmirësuar rrugës. Se thua rinis edhe një herë pas 90-s nga zero si i thon. Po, kështu që janë gjëra normale, po mirë është që ti kushtohet theksi, siç edhe ti po i kushton theksin, në mënyrë që të harxojmë energjitë tona, fuqitë tona në atë që është synet i vërtet, dhe në atë që është synet i vërtet, nëse na harxhon energji nga gjëra që janë obligative dhe detyrueshme, le t'i lejmë pak për një kohë tjetër, ndërsa pastaj kjo pjesa tjetër më të vërtet në thonjza gjithmonë duhet luftuar. Pse? Sepse është harxhim energjie dhe kohë kot. Pa nuk është se merr shpërblim, kështu i thosha njëri ditë ula me të. I thash, "O vlla, po nuk është se merr shpërblim, pse?" Ajde dhe tojshim që në këtë vepër ka shpërblim. Themi, okej, okay, i të bësh shpërblim, po nuk ke as shpërblim. Pësi s'kam shpërblim?
Po i të bërë një njëtën vepër që e bënte Abu Xhehli në kohën e Profetit Alislam. Pra ai vishej në këtë formë siç po vishemi ne sot, pra rasti i personit vjet. Pra ne duhet jemi duhet ta zgjojmë xhamatin dhe duhet të jemi, si më thon, sa më të ambientuar. Thjesht për të kuptuar, suneti i Profetit Alislam është që ti mos dallosh nga njerëzit. Pra Profeti Alislam ulën në një takim, nuk dalloi nga njerëzit e tjerë, vinte dikush dhe thoshte: "A shikati parët e tij? Kush është Muhamedi në mesin tuaj? Pse ne tani për shkakun, po kapim të krobë? Po, po e drejtë. Pse ne tani duhet kemi një rob që na dallon nga të tjerët? Pse duhet kemi? Profeti nuk dalloi, madje as në ul, as në takim ishte njësoj si të tjerët, sepse ishte njëri modest normalisht, por edhe nuk është synimi i fesë që njëu të dallohet me diçka që është kot. A, nëse do të dallosh, dallohu në rreshtin e parë. Nëse do të dallosh, dallohu në shërbimin ndaj xhamisë. Nëse do të dallosh, dallohu duke i shërbyer Islamit, duke kontribuar për fenë e Zotit në të gjitha, le të themi, situatat dhe mundësitë, siç është rasti i këtij misioni që ka nevojë për kontributet e veta, siç është rasti i shoqatave, siç është rasti i qendrave, siç është rasti i institucioneve që përfaqëson muslimanët, siç është rasti i kurseve të Kuranit, i njerëzve që ftojnë fenë e Zotit. Okej, aty le të harxhohen energjitë, aty të bëjmë se me të vërtetë këtu jemi duke bërë sunetin, ëh, jemi duke bërë sunetin e vërtet profetit alayhis salam. Pra suneti është shumë më i gjerë. Suneti përfshin edhe farzët, përfshin edhe davetin, përfshin edhe gjithçka, sepse në fund fare ai që i ka seruar gjithë ato gjëra është vetë profeti alayhis salam. Jo aspekt të vogël, ne u përpoqëm të prekim pak edhe zakonin, që në gjuhën teologjike njihet al-urf. Po, pra si al-ad. Pa ose al-ad, që njihet si zakon. Adet, zakon. Në një aspekt të shikojt nevojshme të sqarohet që pozicion në ruan zakonin në fenjën për gjësi, po dhe sa profete e ka marrë për bazë në jetën e ti zakonin e popullit ku ishte? Kjo është shumë rëndësishme faktikisht si temë. Islami traditën popullore, do më thonë, ose u përballë në një situatë treshe, le të themi, tre situacione. E para, traditë që e absorboi, e bëri islame, për shembull nderin, turpin që i gjeti bujarin. Ishin ti pare që kishte shoqëri. I pare i absorboi, i bëri islame. Ishin disa tradita të mira, mirë po kishin nevojë për disa korrigjime. Islami ato i rregulloi. Dhe ishin disa tradita që bishin ndesh me Islamin, Islami ato, domethënë i pezulloi ose i azgjësoi. Kështu edhe traditat tona. Për shembull, ne jetojmë në një popull që ka tradita shumë të mira. Pse mos i rrim këto tradita? Kemi disa tradita të cilat janë të mira, po kanë nevojë për disa rregullime, për disa korrigjime. Le ti korrigjojmë. Dhe kemi disa tradita që më të vërtet, okay, bien ndesh me besimin Islam, bien ndesh me normat e Islamit. Okay. Pra, ne nuk duhet përballemi me traditën për ta kundërshtuar atë, me trashëgiminë e këtij populli për ta kundërshtuar atë. Thjesht ka shumë gjëra të mira që i absorbojmë, pra i bëjmë tonat dhe ne mbetemi prapë musliman shumë të mirë. Ka disa gjëra që thjesht duhen rregulluar, pra nuk mund ta hedhësh një traditë. Duhet hedhë orientim i duhur, duhet jap një orientim duhur. Dhe kemi pastaj disa tradita që, okay, kështu që un orientoj gjithmonë dhe them që ne ti përmbajmë traditës popullit ton, sepse tradita e popullit ton është një traditë mirë fetare. Po ti shkosh në thelb, po ti shkosh në origjinë është gjen burime shumë fetare. Për shembull, themi ne për shumë traditën e popullit shqiptar, fjala e prindit, fjala e babait ka qenë ligj. Pse mos ngjallet kjo traditë për shembull? Traditën e popullit shqiptar për shembull ka qenë që nga via e ujit, vjen e ujit, domethënë e kishin me ditë ndar, përfitoshin gjithë. Pse mos jetë kjo traditë, nëse do të themi shatrë. Në traditën e popullit shqiptar ka qenë që njerëzit domethënë mikpritnin çdo që u vinte. A ka bojrum? I thoshte ai, ata i thotë mirë se ardhe, e fuste në shtëpi. Pra janë disa gjëra shumë të mira, le të themi tradita e fejesës, tradita e dasmës, mënyra se si pijen kafet, mënyra se si shkojnë. Janë disa gjëra që letrin ashtu siç janë, sepse në të vërtetë në fund fare i shërbejnë qëllimit. Cili është qëllimi? Për shembull, le të themi në rastin e martesës, që të bëhet sa më e njohur që këta të dy janë fejuar apo martuar. Atëherë populli këtë ta ka. Kjo shërben këtij qëllimi për cilën ka dhe feja vetvete. Kështu që okay, nëse ndasëm ka problematika, o teatre, këto problematika le të zgjidhim, por nuk mund të mohojmë ne dasmën, sepse ka disa problematika ndasëm. Nuk mund të mohojmë ne plazhin, se ka probleme në plazh. Ne t'japim një zgjidhje tjetër, një alternativë tjetër. Kështu që, domethënë, nuk duhet të përballemi me traditën, sepse edhe ne kemi ardhur nga një traditë e caktuar. Kështu që i bie të mohosh vetveten dhe të mohosh origjinën tënde. Kështu që tradita është diçka e mirë, tradita është diçka që duhet mbajtur dhe duhet ruajtur, normalisht nëse ka diçka në traditë që bie ndesh. Ndërsa vetë profeti Alayhis salam ka marrë në konsiderat traditën e popullit ku ai ka jetuar. Do t'jap dy gjëra për shkak se si profeti Alayhis salam e merrte në konsiderat mënyrën se si njerëzit e perceptojnë
jetën. Në një rast ka qenë nderë në xhamis me bashkëshorten e tij. Ishte errësirë sa ishte falë sabahu, dhe kalon dy prej shokëve të tij aty pranë. Dhe profeti thotë ndaloni, ata ecën çik shpejt se pan profetin që ishte me një grua. Me një grua, po. Tha, prisni pak, tha, e janë i këtu. Edhe erdhen ata, se i thiri profetit alayhis salam. Tha, kjo është Safia, gryja ime. Tha, në thopë, pejgamberi sotit, tha, pa ne nuk dyshojmë të këti, se dhe jo, tha, shejtani, ecën tek njeriu, ashtu si ecën gjaku, ose ecën me damarët e gjakut, apo me gjakun e ti. Pra, profetit alayhis salam deshi që të sqaroj një loj situatë në mënyrë që nesër pas nesër mos lozi shejtani me dikë. Kështu që traditat e atij populli profeti alayhis salam i la ashtu siç i gjeti, çdo traditë e cila nuk binte ndesh me fen dhe me besimin. Pjesa tjetër, profeti alayhis salam, domethënë pjesa tjetër që binte ndesh me islamin i ka korrigjuar, siç kemi për shembull traditat e haxhit që kishte gabime. Prej traditave që la islami siç e gjeti ishte tradita e Ashuras. Pra, njerëzit përpara se të vinte profeti alayhis salam si pejgamberi i Zotit, qysh në Mekë agjëronin Ashuran. Profeti alayhis salam e pranoi, e nxiti, u bë obligim në Islam. Domethënë 13 vitet e Mekës ka qenë vetëm Ashuraja obligim. Pastaj kur erdhën në Medinë, u shfuqizua dhe mbeti sunet i fortë, është mirë që ta agjërohet dhe u fut në fuqi ose le të themi u bë obligim agjërimi i Ramazanit. Tradita e shërbimit në Qabe, kishte fise që kishin ujin. Profeti alayhis salam u ala ujin siç e kishin. Kishte fise që kishin pastrimin e Qabës. Profeti alayhis salam u ala pastrimin e Qabës siç ata e kishin. Kishte fise të tjera që merreshin me problemet e Minas, dhe të Muzdalifes dhe të Arafatit. Profeti alayhis salam u ala. Kemi fisin Beni Ebishejbe që kishin çelçat e Qabës. Që akoma vazhdojnë njëti fisë. Në... Jo, prit, ishin idhujtar. Dhe kur shiru Mega, shkon njëri prej tyre dhe jam merë, bjerë që të tje i dhujtarë, tje i, a kam nësi të të futë është në qabën, dim hapë qabën. Edhe a i vjen dhe në kote kë profeta alayhis salam, dhe profeta alayhis salam urdhëroj që t'i kthehen qelsat, ati zotnis dhe a ju bo musliman për këti se bepi. Edhe sot e kësaj dite, qelsat e qabës i ka një të njëtë. Pra, nuk erdi profeta alayhis salam për të prish balancat e traditave që a i gjeti. Po, ishin idhujt në qabë, u pastrun, ishin disa veprime për shumë në lidhe me haxhit, që kush kthehet nga haxhi duhet futet nga mrapa shtëpisë. Islami tha fetul bujute min al-ardia, tjera... mbeti dhe rregull pastaj edhe për çdo gjë në jetë, eskadera, domethënë, nëse do të zgjidhë diçka gjej Chelsea-n. Hy nga dera. Mos u lodh nga detajet. Ka drejt. Në fakt gjihet tek medhhebet, hoqë që zakoni është edhe burim ligji. Po. Nëse pra gjem kalim Kur'anin, Sunetin, paktën ka hanefit që po ndërcohet si ka një, po edhe kemi medhhebet e tjera që ka vend specifik, është rregull fiku që zakoni mbetet burim ligji për shariatin nëse ka një vakum, po themi kështu ose një hapësirë juridike. Po, domethënë sa herë që nuk ka rregull, sa herë që nuk ka ligj, për një çështë të caktuar kthehet tek tradita dhe zakonet. Po ashtu kur njerëzit flasin në një gjuhë të caktuar, kush e ndan terminologjinë le të themi mes njerëzve? E ndan gjuha dhe zakoni dhe tradita. Zakoni si është përdorur atje. Ne jam do të punosh tek un 5 ditë. Po në traditën popullore fjala ditë, për shembull, le të themi, quhet deri mas dite, nuk quhet deri në darkë. Ti nuk mund kërkosh mua që të punoj deri në darkë, sepse fjala ditë tek ne përdoret nga mëngjesi deri mas dite, po jo deri sa të perëndojë dielli. Pra në momentin që nuk ka argument, në momentin që nuk ka ligj apo rregull, kthehemi tek tradita. Po edhe në momentin që ne kemi problematika mes nesh për të gjykuar, atëherë gjykatësi mbetet në këtë rast gjithashtu tradita. Pra janë shumë gjëra që i japin rëndësi traditës, po edhe tradita nuk mund të përjashtohet, sepse ne e tham fillim. Tekstet sheriatike, Kur'ani dhe Suneti është i kufizuar. Kur'ani ka vetëm 500 ajete që flasin për ligje, pjesa tjetër janë këshilla, bota tjetër etj. Po kështu dha ditët e profetit alayhissalam, nuk shkon numri haditheve që flasin për ligjet më shumë se 3000-4000 hadithe. Pjesa tjetër janë gjitha këshilla, pavarësisht se janë 50000 hadithe, pra profetike. Atëherë, duke qenë se 500 edhe 2500, 3000, ndërkohë që ngjarjet dhe popujt dhe vendet janë pafund, atëherë hyn fuqi pjesa e logjikës, hyn fuqi analogjia, hyn fuqi edhe pjesa e traditës dhe zakonit. Për të ndaluar një aspekt i fundit ndërruar, të cilin besoj që është e nevojshëm ta diskutojmë. Gjejmë në jetën e profetit alayhis salam që kanë ardhur disa njerëz që kanë bërë të njëjtën pyetje, ndërsa nga profeti gjejmë që ka pas përgjigje të ndryshme. Ka marrë parasysh profeti alayhis salam dhe më intereson të ta shikojmë pak edhe në pikpamjen e sotme, qoftë edhe ne hoxhallarët, qoftë edhe besimtarët kur flasim me njerëzit.
të merret në konsiderat natyra e njerëzve, rrethanat, kushtet ku ato jetojnë, mjedisin ku jeton, se gjejmë që profeti... Edhe gjendja shkallës besimit. Edhe të besimit, po edhe shoqërisë ku jemi, edhe futjes në shoqëri ku ajo është në ato situata. Shikojmë që vetë profeti a.s. po thuj se për të njëjtën pyetje, u ka dhënë përgjigje të ndryshme, njerëzve të ndryshëm. Si do ta lexonim më shumë sot? Më intereson të sot në një pikpamje goxha më gjerë, të japim një diskurs, një orientim. Zotë Shpërblet, kjo është shumë interesante, dhe më thonë, ne duhet marrim konsiderat gjendjen e personit që kemi përballë. Pra, në mënyrë se si drejtohesh, në mënyrë se si flet, madje ndonjëherë ne duhet mësohemi që mos t'japim përgjigje gjithmonë kur na pyesin njerëzit. Ka njerëz që bëjnë pyetje dhe ai është i papërgatitur për të marrë përgjigjen. Mësoj atë dhe thua gjë, nuk është momenti, ti një herë fillon namazin në burrë dhe të shmbon më shumë. Fillon nga gjërat më të rëndësishme më parsore. Gjërat më të rëndësishme, sepse ti e di shumë mirë se ti japsh përgjigje për këtë gjë që do ta dëmtosh ose do ta përballesh me situatë të mendosh. Një dilemë të fortë. O Islam o të dal për Islamin. Kështu që është e vërtetë, për shembull, shpyetur o profeti i Zotit, një rast, cila është puna më e mirë që mund të bëjë njeriu? Tha puna më e mirë është namazin kohën e vet. Në një rast tjetër, respekt ndaj prindërit, në një rast, pa gjithmonë i është dikujt i tha agjëro se s'ka si agjërimi. Po mirë, po këtij tjetrit i the që fal namaz. Po. Pra të gjithë secilit, atij tjetri tha mos u hidhro, mos u nxeh, si më thon, mos la ta gda, mos u hidhro, mos u nxeh, ruaj qetësinë. Pra i është përshtat çdo njeriu përgjigjja, madje ka një transmetim shumë interesant, me që jemi në Ramazan. E ka pyetur një djalosh i ri për agjërimin dhe ka thënë, a prishet agjërimin nëse të puth grun? Ka thënë po. Ka ardhur më vonë një tjetër, një moshuar, transmetohet nga Ibn Abbas, por ka edhe transmetim profetik. I ka thënë jo. Edhe kanë pyetur sahabët për pejgamberin e Zotit, po thonë ai ishte djalë i ri, përsa ky ishte i vjetër. Pra me kuptimin ka tjetër pikpamje. Ai se ana fizike e këtij me këtij, është drejt. Pra nëse në ligje të tilla profeti Islam ka parë personin që është përballë, po kur bëhet fjalë për çështjet më dha, po kur bëhet fjalë një shoqëri me kaq diversitet që jemi ne. Po përballet për herë të parë me Islamin ose ai për herë të parë shef një njerëz që shkon në xhami dhe i shkon mendje një pyetje që ai nuk është i përgatitur për ta marrë atë përgjigje. Atëherë mos e ndëshko personin duke i dhënë një përgjigje që ai nuk e përballon dot. Ka një fjalë bukur nga Abdullah ibn Mesudi, i cili tha, flisni njerëzve më sa ata kuptojnë, pra sa e kanë atë botën e perceptimit mbi gjën. Mos u bëni shkak që njerëzit të mohojnë Zotin ose dërguarin e tij ose të përgjigjëtojnë Zotin dhe dërguarin e tij. Kemi rastin më të mirë, rastin e profetit Al-Islam, i cili kur ishte në fund të jetës së tij, le të themi ka ikë me një pishman nga jeta e kësaj bote. Pishmani i tij, më thonë za gjithmonë sepse është ushtësia e Zotit, ishte që ta ndërtonte Qabën siç e ka bërë Ibrahim Al-Islam. Qabja, siç e ka bërë Ibrahim Al-Islam, siç e dini, ka qenë në formë drejtkëndshi, nuk ka qenë katrorë siç. Bashkë me rrethin pra që është aty në kamësmajë. Tha do doja, tha o Aisha, që Qabën të ndërtoja si që e pati bërë Ibrahimi, dhe t'i bëja asaj dy dyër, një derë nga lindja dhe një derë nga perëndimi, që njerëzit të kishin mundësi të futeshin Qabën. E nëna besimtare me drejt, po pse më thënë nuk po e bën gjë të tillë, tha njerëzit sapo janë futur në Islam. Pra, që të vinte profeti i fundit, t'i vente kazmën Qabës. 20 e sa vjet që kishte edhe David, ha, që profeti ishte mes atyre, pra sapo janë futur. Në një kohë kaq të gjatë. Populli yt sapo është futur në Islam, dhe unë nuk dua që të bëhem sebeb për keq për ata. Zoti i madh e zbriti fenë e tij mbi Muhamedit sa 23 vite. Ne duam që kur na flet dikush për fenë, ose kur i flasim dikujt për fenë, për 23 minuta t'ia themi gjithë. Paketë, ja ku e ke paketën. Ndërkohë që Zoti i madh i herë foli për namazin, një herë foli për botën tjetër. Pastaj kur erdhën njerëzit në Medinë ju foli për këtë, për atë që njerëzit tashmë kishin 15 vjet, 16 vjet përgatit. Dhe vulën për kamatën, gjithmonë e them këtë, vulën për kamatën, Islami ka dhënë vitin e fundit. Min hasë lëmë dëmirës, e thotë profetë e lesa. Do me thënë, që ne edhim se që është kamatën, Islami e sa. Profetë e lesa po na edukon neve, që mos të shohim njerëzit nga shkalla që jemi ne, se ne shëqyrë Zotë të bë konë, fen, besim, ushtrimi i fez dhe i besimit, edhe normalisht, është normalisht që njeriu rritën kapacitetin e dijes dhe njohurive. Mirë po një njeri cili sa po futet në Islam, mos e shi nga shkalla jote, ti mendoje vetën tate për herë të parë, kur je fut në Islam. Shumica jonë, me që jemi dhe në Ramazan, shumica jonë kanë hynë në Islam, kur kanë hynë për agjërimit. Kemi fillu me agjëru, ato netët e mija kanë qenë në atë kohë, pas taj fillu me agjëru Ramazanin me nona tona, me gjyshe tona, pas taj teravija, se u fale teravija në përgjamia, kemi fillu, le temi nga agjërimi, pas taj teravija, pas taj kemi shku ke gjumaja, pas taj kemi shku ke pes vaktet, pas taj. Pra, dhe më thënë, gjëra që ne nuk duhet i harrojmë,
Dhe ne flasim një pozicion tani shumë komod, edhe duam që tjetër kur i flasim për fen, ka mundësi për i orë t'japim gjithë fen, ndërkohë që feja nuk është se ta profetet e sëram. Kjo fe peshon shumë. Prandaj merrni qetë qetë, merrni but but. Edhe kjo është traditë profetike që ne e kemi harruar. Gradualitet. Kur i ftojmë njerëzit gradualitetin. O muadhi tha, unë me të vërtet po çoj një mend. Po ftoj një herë tek njësimi i Zotit. Nëse e konceptojnë, nëse absorbojnë, nëse e pranojnë ato. Shko tek namazi. Nëse me namazin e kryjnë rregull, atë shko tek zekati kështu me radhë. Pra, ideja kjo është domethënë që ne duhet të marrim shumë konsiderat gjendjen, kapacitetin intelektual, kapacitetin, le të themi, e të menduarit, kulturën, traditën e personit, në mënyrë që feja t'i vi tamam si është si puna një jut etur që ka kopë që s'ka pi ujë. Në momentin që do japësh 5 litra, në moment e vdes, pra ai njëri s'bohet më njëri, në momentin që jep një gotë ujë, pastaj ambientohet trupi, pastaj jep gotë ujë, ambientohet trupi, ose është si puna njëri që ka jetu në tunel. Në momentin që e nxjerr më njëherë dritë, atëherë Zoti i Madh, prej koincidencës bukur, hynore, është se e ka quajtur fejnë ti ujë dhe e ka quajtur dritë. Që do të thotë, me kujdes, me qetësi duke parë kushtet dhe rrethanat dhe ambient ku jetojnë njerëzit. Në fakt, Hoxhë, ne kështu shkojmë drejt mbylljes të emisioni, unë besoj që u përpoqëm të trajtojmë një aspekt që është i rëndësishëm. Qoftë për të ruajtur sunetin e profetit alayhis salam, ashtu siç e takon atij, ashtu siç ai është i domosdoshëm për të ruajtur fen, dhe për ta kuptuar fen si duhet, por për të marrë parasysh dhe rrethana dhe aktualitetin ku jemi, në mënyrë që të zbresë pra tekstin kontekst mund ta quajmë të tillë, pra të aplikohet si duhet, dhe në feja mos na bëhet një bardh të cilin nuk po e kuptojmë, po të bëhet një zgjidhje dhe një shans i mirë që ne të ecim përpara. Unë të falenderoj shumë për elaborimin e kësaj teme. Besoj që ishte dobishme dhe lutem Allahun xhaleshanuhu që të shpërblej sparë për punën dhe mundën dhe zgjidhjen për këtë diskutim që patëm bashkë. Kështu që shumë faleminderit. O Zot, shpërblefën të mira. Allah të shpërbleft, Zotit në rrugë, Allah të dhënë sukses. Faleminderit. Të nderuar vëllezër dhe motra, kështu erdhëm në fundin e këtij emisioni. Lutem Allahun xhaleshanuhu që t'ju shpërblej me të mira për kohën që na kushtuat, edhe hoxhën tash shpërblej me të mira. Shpresoj që të takohemi në emisione të tjera. Shumë faleminderit që na ndoqët. Zoti inshallah ju shpërblet për agjërimin tuaj dhe punët e mira. Deri herën tjetër, selam aleikum rahmetullahi wa barakatuh.